una ambulanza però tutto tre. Shqiptarët nuk parahapin rrugë kollaj, e kësaj shprehje më së miri mund t'i japim kuptim, teksa udhëtojmë rrugëve të kryeqytetit. Por përveç se për qytetarët, trafiku i rënduar dhe bllokimi i rrugëve shpeshherë është kthyer në një problem shqetësues edhe për ambulancat, të cilat janë në luftë të vazhdueshme me kohën. Por sa të vështirë kanë ambulancat të qarkullojnë në Tiranë. Report Televizion ka bërë një vëzhgim për ta bërë më evident këtë problem dhe për të ndërgjegjësuar të gjithë ata qytetarë që shpeshherë tregojnë kokëfort duke mos hapur rrugën. Ne shoqëruam ekipin mjekësor të urgjencës së QSUT për të treguar sfidat e përditshme. Ambulanca është nisur për në rrugën Bardhyl aty ku një pacient kanë kërkuar ndihmën e urgjencës së QSUT-s. Ambulanca është nisur dhe që në kryqëzimin e parë është hasur problemi i trafikut. Prej disa minutash po qëndrojmë të bllokuar. Për të mbërritur në rrugën Bardhyl, u deshën 10 minuta nga qendra spitalore universitare Nën Tereza. U futëm drejtë, duhet na jemi detyruar të dalim me qindra metra të ecim mbrapsht, në çdo orë të ditës, në çdo situatë të kohës, si mund të jetë shi, diell, edhe natën, në çdo orë të do të futemi këtu në këtë rrugë për të ndihmën e parë. Dhe vështirësia është. Vështirësia është gjithmonë vështirësia është. Ekziston rrugët nuk është se janë përshtatshme. Në gjitha lagjet e Tiranës ka probleme kur futemi. Parkimi, makina që parkojnë dysh është e pamundur për të vajtur deri në destinacionin e duhur që do vëmë. Siç po shikoni edhe vetë ne po ecim vetëm mbrapsht në këtë rrugë. Me pacient. Sa ju pengon të jepni ndihmën e parë në kohën e duhur? Pengon, vonon, besoj që vonon. Ne po mundohemi të bëjmë pamundur, po vonon. Siç e shikoni, problemat janë nga më të ndryshmet. Drejtori i urgjencave Skënder Brataj për Report Televizion tregon se trafiku i rënduar dhe shpesh herë këmbgulja e qytetarëve për të mos hapur rrugë ka sjellë jo pak probleme në punën e tyre. Brataj shton se krahasuar me disa vite më parë, shumë gjëra janë përmirësuar, por është ende shumë i nevojshëm ndërgjegjësimi i njerëzve dhe shmangja e trafikut. Rasti që pam pak më parë ishte një gjë tipike, kodipendente, sepse ishte një hemoragji digestive nga varigjet e ezofagut. Që detyrimisht një hemoragji e përgjithshme dhe ka nevojë sa më shpejt për sallën e operacionit. Kështu që trafiku ka rolin e vet. Në këtë orë që dolëm kuptohet që është piku i trafikut. Rrugët janë ato që janë. Duhet të ndërgjegjësohemi pak dhe ne si qytetarë që kur kalon ambulanca me siren nuk kalon kot. Sot është dikush tjetër, nesër mund të jetë një familjar i on, prandaj duhet që të hapi rrugën dhe jo vetëm makinat, por çepat edhe njerëzit. Ishte pak e vështirë ta kuptoni që po vinte ambulanca me telefon në dorë duke kaluar. Por megjithatë, shtimi i numrit, shpërndarja e tyre kanë lehtësuar shumë kohën e mbritjes. Ne në Tiranë, jo vetëm në qytet, po në zonat rurale dhe ekstra jemi tek 16.5-17 minuta mesatarja. Të shumta janë rastet kur ambulancat për shkak të trafikut të rënduar mbesin në mes të rrugës, duke rrezikuar jetën e pacientit që mund të ndodhet brenda ose mbërritjen me vonesë të pacienti. Të tilla raste duhet të shërbejnë si këmban për të gjitha institucionet përkatëse që mund të marrin masa për reduktimin e trafikut dhe përmirësimin e gjendjes së rrugëve, dhe për të gjithë qytetarët e thjeshtë, të cilët duhet të kuptojnë se disa minuta vonesë disa personave mund të kushtojë jetën.